Edhe këtë fundvit mbi këtë fletë që po thërrmohet, nuk e mashtrova dot të vërtetën. Ajo qëndron në pasqyrën e shpirtit tim. E zverdhur nga një pritje që nuk njeh stinë, por vetëm distancë. Kjo hapësirë midis nesh nuk është më rrugë, por një oqean heshtjeje, ku trishtimi im nga hije e qetë vjeshte, u shndërrua në mallkimin tim të vetëm dhe më të shtrenjtë. E di tashmë, me ftohtësinë e një të vërtete që të ngrin gjakun, se ky përqafim mbase nuk do të vijë më kurrë në këtë jetë. Dora ime që dridhet mbi penë, po shkruan jo një premtim takimi, por një testament mungese. Këtë po ta lë ty, biri im. E kur koha të ketë bërë punën e saj dhe kjo fletë të jetë gjithçka që ka mbetur nga unë, ti do të gjesh këtu historinë e viteve të mia. Nuk do të jetë dora ime që do të prekë, por këto rreshta të shkruajtura me brengë. Nuk do të jem unë ai që do të rrethoj me krah, por do të jetë ky mall i pafund, i cili do të mbështjellë si një vello e lashtë. E kur ta lexosh këtë, ti nuk do të përqafosh njeriun, por do të përqafosh dhimbjen, pritjen time. Do të përqafosh çdo sekondë që unë jetova duke të kërkuar në horizont çdo natë që e zbardha duke rishkruar këtë dhimbje dhe çdo vit që u zverdh si kjo letër. Vetëm prej dëshirës për të të parë. Kjo është trashëgimia, biri im. Një dashuri që nuk u thye nga distanca, por u kthye në një histori të përjetshme malli. Biri im.